Dhuna në familje ngelet një nga problemet më shqetësuese të shoqërisë shqiptare, një fenomen ky i cili po gjen një shtrirje të gjerë gjatë viteve të fundit. Pavarësisht punës sensibilizuese nga ana e stafit të drejtorisë së shëndetit publik, sërish ky fenomen tepër negativ vazhdon të jetë problem, ku pasojat më të rënda bien mbi fëmijët, të cilët kthehen në kontingjent për ta përcjellë atë në të ardhmen. Sipas statistikave, viktimat më të shumta janë femrat e kryesisht ato në zonat rurale. Rovena Reçka, psikologe pranë drejtorisë së shëndetit publik, është të shprehur. Shifrat e viktimave të dhunës apo shkojnë dhe përriten. Po t'i referohemi përqindjes reale të viktimave të dhunës të shumë e lartë krahasuar me atë çka deklarohet 10-vjeçarin e fundit. Gjatë 10 viteve të fundit janë të deklaruar vetëm 5% të rasteve të dhunës në marrëdhëniet familjare, kryesisht janë të prekura gratë dhe fëmijët. Përgjithsisht burimi i informacionit për rastet e deklaruara kanë qenë vet gratë, pavarësisht për shërat kanë qenë të prekura nga para gjykimit dhe stereotipe të ndryshme të shoqërisë ku ne jetojmë, ku shpeshherë bën dhe pengesë për deklarimin dhe raportimin e rasteve të dhunës, duke sjellë kështu në shoqërinë tonë dhe pasojë mjaft tragjike siç është dhe vdekja. Fëmijët janë shpeshherë objekt i dhunës në marrëdhëniet familjare, ata përveç se janë viktima të dhunës, bën dhe transmetues të saj në shoqëri dhe në familje në të ardhmen. Drejtoria Rajonale e Shëndetësisë, sektori i psikosocial së bashku, i cili e prek më tepër, le të themi, së bashku me sektorët e tjerë përkatës, është angazhuar gjithashtu për parandalimin dhe menaxhimin e rasteve të dhunës. Dhe ne më të përjemi të përqëndruar në rastet e dhunës të paraqitura në qendra shëndetësore. Ne jemi drejtori rajonale shëndetësisë që do të thotë që prekim gjithashtu dhe komunat. Po t'ju referohemi statistikave dhe raportit midis komunave dhe qendrave shëndetësore të qytetit, mund të them se sigurisht që komunat janë të për të prekura nga dhuna. Ky fenomen vazhdon të trajtohet nga shumica e popullsisë si një problem privat që i përket vetëm familjes dhe jo shoqërisë. Me gjithë punën ndërgjegjësuese që është bërë veçanërisht gjatë 10 viteve të fundit për të sensibilizuar publikun, qëndrimet ndaj dhunës nuk kanë ndryshuar shumë. Vështirësia e studimit të fenomenit rritet edhe më shumë, po të kemi parasysh se fenomeni ndodh përpara dyerve të mbyllura. Si till, ai është i vështirë për t'u vëzhguar dhe studiuar nga afër. Vetëm rreth 5% e grave të dhunuara në gjirin e familjes denoncojnë dhunën e ushtruar ndaj tyre. I vetmi i burimi informacioni mbetet në shumicën e rasteve vetë viktima, e cila në çdo rast nuk është e çliruar nga paragjykimet dhe stereotipet që ekzistojnë në shoqëri apo në komunitetin ku bën pjesë.